e gjete palatin. Shumë mirë, shumë mirë. Po, po, mirë ashensorin, kati i 8, dera e par majtas. Hajde, faleminderit. Faleminderit. Sine, mirë, e gjete kolaj. Shumë shpejt. Shumë faleminderit. Në fakt, unë nuk marr kolaj njerëz në telefon, po më thanë që ju jeni shumë i kërkuar. Po, jam. Je i kërkuar. E po mirë atëherë, keni punuar herë tjetër në këtë gjë apo herë parë? Si babysitter, herë parë. Ah, e po mirë, aman se. E kam me shumë merak, se nuk kam nga këto nënat e reja që për çefin e vet i lën fëmijët me këdo. I kam fëmijë të mbar, të urt. Janë vetëm meraku që mos ti lë vetëm. Ju si dado jeni i provuar, besoj. Unë jam shumë serioz. Oh, jam shumë e lumtur. Okay. Kalamaja, shpirti, puçi. Hajde, mama, hajde. Tu lili. Po, këta. Hajde, hajde. Po s'ka futur mami një punë në shtëpi. Ja, shumë të mirë. Hajde, mama, hajde, gjaxi, mama, hajde, po ikën mami, mirë. Ku po shkon ti drejt? Po ikën mami se ka një punë, ka një mbledhje. Si e gjaxi, mirë. Që dorini me gjaxin, mos kini frikë, gjaxi do ju të regoj për alla. A di kë gjaxi për alla? Po, ditë keqen mami. Vetëm të lutem, se janë shumë të urt, janë... Jo, vunë, as bërtiti, as... Jemi shumë të mirë, gjaxi. Si e keni emër ju gjaxi? Ma, i se i këntaj. Ha? Luan Zigu. Janë fëmi të mbarë. O gjaji, Luan! Mami, më pafshi, mami. Kalosh i mirë. O, mami, më gotiti të rëngë të gjaji. E, më më batë mua, te ka me kaka. O, kaka me qiqin. Ara, dua kakë. Tu. Hajde këtu, hajde këtu. Hajde këtu, hajde këtu. O, gjagji stresi, o, gjagji stresi. Hajde ullu, hajde ullu. O, pa dhe ullemi një qik këtu. Dëgjo. Po, më dëgjo një herë, më dëgjo. Ullu i qik ullu. Kja ardo të nërrua është neve. Do nga të regosh një përra. Se ne i duham shumë përralat, vdesim për përralat gjagji stresi. Po, si duha fare pravat. Si? Po, si duha fare pravat. A jesh debila i, si do. Do nga të shiko, ke një libër për rrallash aty, gjagji stresi, se neve nga i ledzon mami gjithmonë para se të bijem për të fjetur. Njëri mami prap. Aman, Julka, hajtë cikë me mamin, hajde Julka. Qa ke me mamin? Hajde me mamin, shpejt. Mas, do marrë një mojnë krosa. Mi, hajde me mamin. Po, mami. Që ke veshë shumë bukur sot, mami. Hajde, mami, hajde mami. O, që ti stresi, aman, më shaj një kuriozitet. A shti forta i geto are, apo bën kot? T'a vuz një shpull, se në gjdo kënga i, unë jam Illuminati, i ki unë me Ferrari, më bëm pizza ti për Ferrari. Një copë, qarëta një copë budala me mjekra nga Kosovë. O mami! Erdit kësë! Jemi nominati nga Verati! Hajtë ullë, hajtë së së bëjqo, hajtë. Mi e së së në bëjqo. Hajtë me mu. A rova teksim ka ra 4 herë. Full atë të rrë. Hajtë këtë. Mos ma rrif lajnë mua. Unë së maj menë që ato them të shim ka ra të këtë veri ku mësoj. A, në një ngërë. Në ledzo një për... Ja, në ledzo këtë këtë, kësë ullë kuqen. Jo kjo mu, që është kjo mu? Kur ke prallën? Le të zotë qatë dushë. Oke. Na ishte njerë kësull kuqa? E këte e dim ne më burë. Sa i mëndë, unë i them le të zotë që i kësull kuqa, na ishte i kësull kuqa. Që më kuqë do ishte, ba mirë topi? Kësull kuqa pra? Ua! Dhe? Na ishte njerë një vajzë e vogër. Ishte kjo kësull kuqja pra? Që e quanin kësull kuqja? Shumë mirë kanë bojë që e kanë qytë kësull kuqja. Shhh! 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 Se një vgetuari! Një dit, nona veti tha, kësull kuqja... Gjyshe hodë është shumë e smurë. Që i ka smurë gjyshe? I tha, mere shporten me mollë. Po, Dhe qoja. Ashtë me petulla shporta, leni ti këto këtë fare. Ne dim, o me petulla. Tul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 .
Nuk shërohet me mollë gjyshja, jo. Nuk shërohet, po dim që nuk shërohet. Po mje pak barë sa, jo i bo mje gjyshës. Qa të di barë? Ku të gjim barën si minë e lopë? No. Që që mje barë? Ua, jo për të nga kërkosh dhe qumës e djatë dheri në fund. Dhe qa, dhe qa. Nëna vetë jam vushë shportën me ashash. Kujt mo? Kësull kuqja, mori... Ore, kësull kuqja është apaj ato të lazaratit, se s'poj morim vesh. Dgjo. Urdhro. Kësull kuqja, e mori pistoletën. Po? E fshehu poshtë barit. Poshtë barit? Dhe unis. Për ku? Rruga ishte e gjatë me spyllit. Pa pritur. I doli ujku. Dhe i tha, o robo, a ke çakmak? Lale, a ke çakmak, lale. Kam, si nuk kam, i tha kësull kuqja. Pa kësull kuqja normale, kogra bushtrës. Qaqë, gotë të si 8.000 vjeqe me ashashe dhe me... Edhe me çakmak, më burë. Me çakmak. Gjusja tu vdek aty kjo paf puf kjo të... Qelpsire dreqit. Dhe gjoni, gjoni. Ordera. O, kësull kuqja, leku letër t'vik me kom dhe gjusja. Merë më vla lambon. O ma do ledzosh ti! Pa, kësull kuqja e tha kam, si nuk kam, po deshe, hajde ta edhe i tre fleq. Edhe i tre fleq? Ujku dhe kësull kuqja... Bën dashuri. Jo, bën i ka ush. Pa, bën i ka ush. Dhe u bën dru. Dru! Paske... Shqim për që i thot ujku. Ujku i thot, paske malt mirë. Hua! Ta shi, gja që stesi... Ajde si qika ujku, qika... Vete një gjok lute, për të ujk beta, për ujkun për kafsen, apo për atë titin me te gdhëm nga cëriku, A me dhe është njëri me një dhëmbë tek bëmë qu, se marrë dhe është ju bëj famëshem, po s'ka faj kur bëgeto arit se mos bëjt dhaj për hajde, ha. Dhe ujku i thotë, ma jep mu, ma jep mu. Qa t'i api kjo ujku t'me? Por, kësull kuqa i thotë jo se dhe a që gjyshe, se është smurë. Sa se dhe thosë e jo se apë se jam e lidhur. Që, e dhe a që dhe gjyshe, sa dhe gjesh e lidhur. Se që, gjallë, që vedin, gjallë dimi. Ujku i thotë, do të mja marrë me dhunë. O, si që ka ujku si e rënë brace! Sa i ta mërë me dhu! Dhe qa. Kur bënd ti si i fort, ma o gjeri me gjithë ditë me Erik Loshin. O, Gjargji Stresi, ku sa durë? Si të letë shkosh prapa ndë nga Malësia, kur ke bërë këtë me Eriku, me Eriku, të marrë veshër, ba. Nejse, nejse. Një gjot, a do lesh këtë prapa nga bëj një gjot tjetër, plako. A do nga prososh disa dëshira, një gjot, pa. Qa do një bëjën? Duam 5 njera. Po, pushoj minutë. Mirë. Rrëj minutë, më. Mirë. Kotë, laga, kotë. Mirë. Laga, është goni. Dëgjo, a do nga këndosh një këngë të Noizit? Vetëm ja gjo që unë di me bon t'i me kënu. Po, nga këndo këtë që pashun. Unë përja këndoj. Dëgjoj me vëmendje. Qinë që i bogën rime dushët. Si mëri ashtu të ishtu shë. Mërë, Gjagji Stresi, dë gjota shi se do vi mami, unë së di se që do t'i thua, është ti se si ja kalove sot me neve. Sot ja kemi kaluar shkërqyre, apo jo? Dë gjo, kam një ide, o bëjmë miloj pare se t'vi mami, cështu e në biz. Biz, po shumë bukur, shumë bukur. Futu ti! Shtë ti pare? Futu se jemi madhi nga të gjithë me të treja. Jemi madhi me i forti, se ri me Erikun. Mirë thot ky! Jo, ky! Kus ky unë, ti po kush, që të regon ti? Po ti mo, që të regon unë, ashtë loja që që i biti e gjej unë! Pa zish me të treguar loja, unë doa kak të ashi! E ka? Futu në loj të ashi ti! Kus pjo në nojë, shuet! Pjeri sa dur se duronej! E! Se je i poster ti? O, më fej nuk të regoj, mos të regoj! Pazë beti që së tregonë.
Më vdek mamaja, më vdek nuk tregoj. Po ti s'jo më vdek mamaja, më vdek mamaja që ti do tregosh tash. Po ti si më fal, tash unë para bëj pari. Unë të vdesi. Unë para bëj po ma. Po ja sigurt të më vdesi mami këtu që nuk tregoj fare. Na ti të zgjaj bëja më shpejt se mua. Unë se marr vesh, si vdes robi kështu si të bidaj. Si me qenë turqë të gjithë, dhe gjokë të gjatë i stresi, nuk stroj, unë të betojmë, të më vdesin gjyshit, ashtë që dua me zi e kam. Të betojmë dhe më vdesin gjyshit, ashtë... Rimi e më dhe... Më falë një sekundë, se nga nge gjyshit vdekje për gjyshit, më vdek të gjyshit! O gjysh ti, kur vdes, më gjysh ma dhe ti... Ua! E kisha fiksim të shkopi. O gjatë i stresi, nga kap ka beja prej vërteti. Më vdesh tezja se më rafja dhe ditë të kisha bërte tyre. Ma se vdes aty sos ku është. Teze... Po jo të dyja mi njëra. Jej madh, jej madh. E po mirë pra. E po mirë pra. Zguzo robi të bëj një fënd vdes gjithë ma tironi. Sa që ma të...